Njësitet e policisë speciale të Kosovës Rosu arrestuan 6 policerb në Gjilan. Të arrestuarit mësohet se ishin përgjegjës për lëshimin e pasaportave dhe patentave. Drejtoria për hetimin e krimeve të rënda kishte marrë informacione se strukturat e organizuara ilegale të Ministrisë së Punëve të Brendshme serbe po kryenin veprimtari kriminale në Kosovë. Bazuar në këto informacione, policia e Kosovës në mbikëqyrjen e prokurorisë së qarkut në Gjilan kreu hetime që rezultuan në dyshimin se grupi personave ka kryer veprat penale sulm kundër rendit juridik të Kosovës dhe pengimi personi zyrtar në kryerjen e detyrës zyrtare. Pjestar të Rosut kryen orët e para të mëngjesit kontrole në shtëpite 6 policëve të Ministrisë së Brendshme serbe në disa fshatra. Gjatë kontroleve u sekuestrua një sasi armësh, disa kompjutera dhe dokumenta. Ky operacion policor është realizuar në mbikëqyrjen e prokurorisë së qarkut në Gjilan dhe me autorizim të prokurorit të dyshuarve u është komunikuar masa e ndalimit.